merr fund lidhja mes Oriola Marashit dhe Erios Grezdës. Prej disa kohësh, modelja Oriola Marashi dhe futbolisti Eros janë në një lidhje dashurie. Ata janë parë kudo bashk, madje nuk na kanë kursyer as momentet e ëmbla që kaluan me njëri tjetrin në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirë po së fund mi u vënë re se dyshja nuk e ndjekin më njëri tjetrin në Instagram dhe kjo ka bërë që të lindin dyshimet e para për një krisje të mundshme të marrëdhënies së tyre. Megjithatë nuk mund të marrim totalisht si të mirëqenë, por na mbetet të presim. Kjo ka shqetësuar fansat të cilëve u ka rënë në sy ky detaj dhe ka nisur nga vëzhgimet. Aktualisht, supermodela po realizon një giveaway dhe në kuadër të rregullave të lojës, persona që e realizojnë këtë duhet të kenë follow vetëm faqet e bizneset me të cilët bashkëpunojnë. Mirë po kjo nuk mund të thuhet, për skenar u përsërit edhe më parë, kur ata e hoqën njëri tjetrin nga Instagrami. Aso kohe u tha se mes tyre ka patur xhelozi, por duket se dyshja i hodhi pas të gjitha dhe u rikthyen sërish bashk. Ata e kaluan bashk karantinën në shtëpinë e Erosit në Kroaci, madje disa kohë më parë u përfol se futbollisti bëri që Oriola të hiqë dorë nga ëndra amerikane.